Aron Lika është nxënës i klasës së tretë në shkollën jo publike nënshkrues i pavarësisë në Bisefa. Ai është një nxënës shumë i mirë në mësime, por edhe një piktor dhe pianist i talentuar. Talenti i tij për pikturën ka spikatur që në klasë të parë, dhe mësuesja e klasës së tij e ka ndihmuar që ta zhvillojë sa më shumë këtë talent. Aroni është një artist i vogël që nuk heq dorë nga ëndrat e tij. Unë jam Aron Lika, jam në klasën e tretë dhe studioj në shkollën nënshkrues i pavarësisë. Një thënie thotë: kur mos hiq dorë nga ëndrat e tua. Ëndrat e mia janë që të bëhem një piktor dhe pianist i Zotit. Frymëzim në kohën e lirë, unë vizatoj disa vizatime personazhe të ndryshme. Dhe pasi mbaroj mësimet, unë ulem të pianoja dhe i bie disa pjesë të ndryshme. Frymëzimi im është mësuese Donika. Ajo kujdeset në çdo moment për mua. Ajo nuk lodhet dhe as nuk mërzitet kurrë. Ajo mbështetet në çdo moment për mua. Një falënderim për familjen time, shkollën, shokët dhe shoqet që i dua shumë dhe mësuesin time të dashur. Hapja ekspozitës së parë në ambientet e shkollës tregon rëndësinë dhe përkrahjen që mësuesi i tij dhe stafi pedagogjik tregon ndaj nxënësve të kësaj shkolle. Unë sot do prezantoj Aronin, nxënësin e klasës së tretë në shkollën nënshkruesi i pavarësisë në Bisefa. Aroni është një nxënës shumë i mirë në mësime, përveç kësaj është një piktor shumë i mirë. Ai ka pikturuar disa piktura që do t'i shikojmë gjitha me radhë dhe është frymzuar nga personazhet e prallave. Dhe prandaj dhe ekspozita është titulluar Aroni në botën e personazheve. Aroni i ka duart e arta, ka pikturuar që nga klasa e parë dhe vazhdon të pikturojë. Ka talent edhe në piano. E kanë mbështetur shumë, falenderojmë prindrit e Aronit, falenderojmë gjithashtu edhe drejtuesit e shkollës që mundësuan në hapjen e kësaj ekspozite, si dhe 4 plusin për mbështetjen që na kanë dhënë. Sot shoku jon do të prezantoj pikturat që ka bërë gjatë kësaj kohe. Për Aronin, sot është një ditë e veçantë plot emocion. Të gjitha këto piktura përfaqësojnë diçka të veçantë dhe kanë kuptime të ndryshme nga njëra tjetra. Prandaj, Aroni ka dëshirë të shfaqet në këtë ekspozitë. Po e marr këtë fjalim për shokun tim të ngushtë Aroni. Ai ka vizatuar dhoje të ndryshme, personazhe dhe kafshësh. Ai është piktor i vogël klasës tonë dhe do të mbetet gjithmonë i tillë. Ne jemi krenarë që kemi një shok kaq të dashur dhe me një zemër të madhe si të Aronit. Vizatimet e Aronit na kanë mbushur tërë klasën. Aroni ka marrë personazhin nga filma vizatimor dhe kafshë nga përradha të ndryshme. Ekspozitën e vizituan nxënësit e ciklit të ulët të shkollës nënshkruesi i pavarësisë në Bisefa, që pan nga afër pikturat e bukura të artistit të vogël, por me një talent të madh.